Për shëndetje dhe mirë se vini në programin doktorin në familje, sot së bashku me mjekun specialist tëftuar, do të flasim për sindromën e ovareve ose vezoreve policistike. Ky sindrom është një sëmundi metabolike që shkaktojt nga qërgullimit hormonalit e këfemrat dhe shpesh oqerojt me qërgullimit të ciklit menstrual, Prek rreth 5-10% në të femrave gjatë moshës riprodhuese, duke filluar qysh në adoleshentsë nëse diagnostikohet herë dhe trajtojt mirë, bënd të mundur që gjitho femër të ketë një jetë normale. Ndaj për të folur për sindromën e vezoreve policistike, kam tëftuar në studio doktor Shkëllqim Balili, doktor e shkencave mjekësore, mjek i specializuar për obstetrik, ginekologi, diabetologi dhe ekografi. Doktor Shkëlqimi punon pra ambulancës e spitalit Amerikan Vital si dhe në klinikën e ti private Alfa për konsulenca ginekologike. Doktor Shkëlqimi, mirë vini sërish në studion tonë. Përshëndetje. Sot do të flasim për sindromën e ovareve policistike. A mund të ma thoni që është kësë sindromë? E keni zjedhur temën për sepse kjo është një temë shumë e rëndësishme. është një temë që hynë në një nga temat më të rëndësishme të sëmundjeve metabolike endokrine dhe që të ka të bëj me sistemin endokrin, do thën, me thënë, me gjëndrat të cilat sekretin e tyre dherën gjak dhe që hynë në të gjitha të shëgullin e Sindromi polikistik, uh, polikistik sindrom ovar është një patologi endokrine, metabolike, psikologike, e mjekësis dhe psikologjisë, është një sindrom i cili, si që tha dhe ju, shihet në një përqindje të grave në mosh të të reproduksionit, por që është një patologi e cila kërkon një vëmëndje dhe një kujdes të veçant, sepse ajo bëhet një kompleks së mundjesh endokrine, ku në qëndër futen hormonet kryesore të hipotalamusit, hormonet kryesore të hipofizës, hormonet kryesore të tyroides, hormonet kryesore të vezores dhe hormonet jash zakonisht rëndësishme androgene të gjëndrës suprarenale. Pra, jemi futur në një patologi endokrine. Mm -hmm. Dhe, në këtë patologi ne duhet të shohim se kjo ka një sër patologisht të tjera të cilat duhet të ndahen. Jan është polikistik ovar sindrom apo është patologi e tiroides. Mm -hmm. Është shumë e lidhur me gjërat e tiroides. Do të pyes edhe për këtë gjë. Tani, ëh mm -hmm. një nga momentet si të tuash, shkacet e kësaj shkaku, Shka, determinant. Pa. I kësaj është prezenca e hormoneve mashkullore në një organizm femëror. Mm -hmm. Kjo vjen se rezultat i të hormonale të këtyre hormoneve, pra humbet fisë patologia fisiologike e një gjendje normale të grueja dhe kriohet një patologi ku ka shumë hormone mashkullore. Veç kësaj, një nga këto... Ulen hormonet femërore? Ulen hormonet femërore në nivel? Nuk ulen, por rritet... të rritën mashkullaret. E dyda, rritet insulina, në gjatë, mm -hmm. insulina... Edhe për këtë do të përës. është një hormon mm -hmm. i cili prodohet nga pankrasi. Pankrasi është një gjëndër që ndodhet në anën e majtë të organizme tonë, që ka dy funksione. Funksionin endokrin, do me thënë të gjëndërs endokrine që sekretin e vetë e derë direkt me gjak, në gjak, dhe që është mm -hmm. insulina, ka dhe se funksion exokrin të jashtëm, që janë enzimat e tretjes. Mm -hmm. Kjo insulin, se rezultati ndryshime hormonale hipotalamo, hipofizare, tyroidene, ovariene, pëson një rritje të madhe. Dhe kjo insulin që qëndron pezull midis qelizave, kryon dhe një patologi tjetër shumë të veçan, që është rezistenca insulinike. Do të thotë shqip që në një qelizë, insulina rri këtu për qarkë dhe nuk thithë nga, nga membrana qelizës uh -huh. për të bërë energjinë, për të dhënë vitalitetin. Uh -huh. Dhe kjo insulin, kjo rezistencë insulinike, sjell akoma më shumë shtimin e hormoneve androgene. Uh -huh. Dhe kjo gjëndje fispatologjike e këtyre hormoneve ka disa shenja. Doktor, cilët janë simptomat Eksa e kësaj sindrome? Kjo ka shumë shenja. Mm -hmm. E pari është qregullimi ciklit. Mm -hmm. Cikli është i qregullt dhe cikli është i mangësëm, i mangët. Mm -hmm. Do me thanë, në një cikl të qregullt, ka dhe një munges cikli, mm -hmm. që është ajo që qëmë në amenorea. Pa. Do me thënë, nëse një grua normale ka në një vit 12 cikle, mm -hmm. në këtë grua ka 7-8 maksimalja cikle. Mm -hmm. Pra, dhe nëse këtë cikl shoqërojët me një kohë amenore, me një munges mbi 3 muaj, atëre në mendojmë që këtu e më para një, një sindromi polikistik o varë sindrom. Një tjetër shenjë e hershme është që me narket, apo fillimi i mestruacionit në vajzat normale është 12 veç, në këto gra dhe në këto vajza ër nje nëbi 15 veç. Nëbi mm -hmm. 15 veç. Pra, menarket narkët e vonëshme, që regullimit ciklit, me një cikl heavy, mes, në vetën, një, një cikl i rënd, i mm -hmm. dhimshëm, hemorajgjik mm -hmm. një tjetë kosë me atë e qëmën e menoragjia. Do me thënë, nga fillimi ditës parë, dhe në ditën e gjashtë, e moragjia dhe fluxë i shumë madhë. Kjo është menoragjia. Uh -huh. E dyta, këtë cikl është me me mangësithash, është me mungesa, pa. që është amenorea. Tjetër, ka rritje të androgenve të në gjak, në analiza, ka rritje të lipidogramës në gjak të ndyrnave, ka rritje të peshës, ka një zhvillim të matë të pilozitetit në Platuqime zonat e be. maskulinizuara. Mm -hmm. Do vetë. Dali në fëtyr. Pilozitetit është në fëtyr, është në qafër. Ka akne, mm -hmm. ka puqra, cilat janë të fëtyr, janë në shpatull, janë në qafë. Mm -hmm. Ka një rritje të dhjamit në pjesë e barkut. Mm -hmm. Ka një hipertension të lartë. Dhe që ka, në fund, një infertilitetë pa mm -hmm. mundësi për të ngelu shtacane, ose vështirësi shumë e madhe për të ngelu shtacane. Kur duhet të drejtojt një femër të këmjeko për rëndim? E para gjë që duhet të theksoj është, cikli menstrual është një dhurat e zotit ke grua jam. Dhe nëna duhet jetë shumë e kujdeshme për vajzën duhet qikoj që në moshën adekuate të pubertetit, kur fillojnë shenjat sekondare seksuale të ndajet vëllaj nga motra, duhet qikoj fluksin se si është si është cikli. Nëse momentet fillon në 12-13 vjetë, që është normal, mund të jeti që regullë vitin e parë, ditë e dytë. Ama nëse, Ky çrregullim ndodh mbas 2 vjetësh, mm -hmm. atëre e bi përball një çrregullimi i cili është një është një endokrin mm -hmm. dhe do shumë kujdes. Ajo që ka shumë mundësi është që një mungesë e një cikli është një sinjal alarmi, mm -hmm. është një emergjencë te gruaja. Vajza e re apo gruaja në moshë produktive nuk duhet të qëndrojë indiferente në një munges të ciklit. Kur të më pra, falë, kur themi munges të ciklit, sa të di du të kënë kaluar nga dita që du të vindë të ciklit? Nuk i vjen një muaj. Nuk, vjen një muaj. nuk pa. i vjen një muaj. Mm uh -huh. Cikli mund të këtë disa forma, po ne po flasim për menoren. Pa. Ha? Ta shi, një cikl, fillimisht, patologik është dhe kjo që thash. fillon cikli, normalisht është 2-3 ditë para. pastaj Pas dhe grua është kretë normalisht e gati për punë, për jetë në vetë. Ama nëse gruaja vazhdo 7 ditë me moragji, jo vetëm që humbet gjak, ka në mizohet, pa. pa jo është e pa aftë për drejtuar vetë në vetë. Që nuk të raset duhet bërë konsulta e parë. Konsulta e dytë me emergjencë është kur ka një amenore. Konsulta e tretë dhe e domozdoshme është kur të kjo grua që faqet hipertensioni, kur që faqet aknet, kur që faqet rritë e peshës, kur që faqet obeziteti. Në kuptimin e egzaminimit paraklinikë që duhet dhe ke mjeku është rritja e insulinës, rritja e ndyrnave një gjak, rritja e sheqerët një gjak. Këto janë problematikat cilat kanë lidhe me me sindromin e ovarit polikistik. Sindromi e ovarit polikistik në faktë, emrin e ka kamar nga examinimi ekografik. Pa sepse në ekografi Jam duke shumë një cista. vezore, mm -hmm. e cila është me madhe, është me gjërë, me disa ruaza, me disa mm -hmm. kiste të vogla, të vogla, të vogla, dhe që kiste. Këton fakt nuk janë kiste, nuk janë kiste. Emrin e ka marë, por nuk e ki. Këto janë folikula, vezoriale, të cilat nuk kanë arritur të maturojnë, të piqen, mm -hmm. që të dalin dhe të kryojnë fekondilin. Kështu që Një mm -hmm. nga ato që më pyrë të ju, shka kërësor, është infertiliteti. Pra, është e vështirë që një femër e cila vuan nga sindrome e vare policistik të mbetet shtatë zënë. Po, dhe kjo ndodhë për faktin e, e, e matë. Sepse, tyroidja, hip, do të njës pak, do të thjeshtoj pak të... Do, do vazhdojmë në pjesën e dy të programit, të flasim gjatë për këto. Po, atere, Vështërësia e ngeljet shtatë vjen se rezultat i rritjes së hormoneve të luteinizimit, i rritjes së olonët të folikulostimulus, i rritjes së gënërës të stimulimit të, hip, të hipotalamusit dhe i rritjes të tyroksines. Të gjitha këto hormone që rritjen nuk lejojnë që vezat pijet, plus që të gjitha këto japin rritje të hormoneve mashkullore. Tashi, një grua që ka hormone mashkullore, nuk mund të gjelet shancane. Ka që vërtet është kjo, që kur të vim në pikën e mjekimi, do të tem dhe se si bëhet mjekimi pas Doktor, qëfar lidhje eksiston, ju në e përmëndët pak në pjesën e partë të programit, qëfar lidhje eksiston me disë gjëndrës steroide, insulinës dhe sindromës ovarit policistik? Atere, më të gjohë, është në sistemin endokrinë, shumë e rëndësishme. Është gjendër e metabolizmit, e funksionit, e zhvillimit të organizmit, e jetës organizmit, e frymarrjes, e punës zëmbrës, e temperaturës, e dhjamosjes, ose jo, të logikës ose jo, dhe të fertilitetit ose infertilitetit. Pra, un si doktor, si person e quaj me një gjyrë politika, si ta them, drejtor drejtorie. Mhm. Mm pra, tiroidia është drejton shumë procese. Gjendra mm -hmm. kryesore endokrine, e cila është butterfly. Mm -hmm. është në formën e flutrës, mm -hmm. e vendosur në dy noduse me një lidhje që quhet ismus mbi kartilagon e të rides ose në bimol në Adamit. E këtë gjërë mol në Adamit? Po, po. Që në grimol dhe në beti mol këtu? Tani, unë duha të di lidhjen që egzistan në të Tani, misterides. lidhja fillon, zanafillën e ka nga hipotalamusi ose nga truri që shkresorin. Mm -hmm. Ndjo të di di. është një gjëndër në djenë që falon që quen hipotalamus mm -hmm. ose gjëndra esenciale e universit ajo prodhon një hormon shumë të rëndësishëm, dhe që është hormoni i tiroksinës, tyrojt hormon. Ajo e prodhon dhe hipofiza, që është nëm të lobi anterior hipofizis, e këthen të hormon dhe drejtim të stimulimit të tyrojdes dhe që prodhon hormonin hormoni stimulus hormon, tyrojt mm -hmm. stimulus hormon. Kjo hormon është shumë i rëndësishëm. Ky bashk me hormonin leleutenizimit dhe me hormonin folikullis stimulus, të cilët janë hormonet hipofizës. Hipofiza është një gjëndër shumë e vogël, që vendosët në një kockë sfenoidale që qëhet sela turci ka shale kalit. Dhe kjo hipofizë bën ovulacionin. Prodhon dy javët e para në vezore folikullin, e maturon, dhe pas të prodhon lutë e dhe ky lutë ditën e 14 bëhet ovulacioni, dhe kluaj në ovulacion duket me bukur me këndshme, dhe veza prende kalon të tupë dhe dy javët e tjera ciklit kalojnë në uterus. Nëse veza nuk fekondohet, vjen ciklin. Ky cikl fiziologik ndërshonë, sepse hormoni i tiroides, shkakton rritje të lehës, shkakton rritje të folikullis simulios hormon, shkakton rritje të hormonit androgen, shkakton rritjet të insulinës në gjakë. Të gjitha këto komponente e bëjnë që të mos arrijet fekondimi, të mos arrijet ovulacioni, dhe pa ovulacion nuk ka menstruacion. Pa. Tani, edhe një moment tjetër duhet të më. Ka shumë raste dhe jo të gjitha sindrome të ovarët polikistik janë ovarët polikistik. Jo, po janë patologi të hipotiroidizmit. Mm -hmm. Pra, hipotiroidizmi është aji i cili s'jedhë këto pasoja. Pra, me mjekimin e hipotiroidizmit mund të da, situata të vinë në kontra. Dhe hipotiroidizmi ka. Nëse ke hip hip, hipertiroidizm, hiper po e them mm -hmm. pak minuta, ke rritëm të shpejt të, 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 të zemrës, ke rritje të shpejt të, të frymarjes, ke një ullje të peshës, ke një djegje maksimale të trupit, ke sy të shkëllqyër, ke lagje të duar. Nëse ke mangësi, atere, fillon, rritje e peshës, nga dërsojt punë e zamërës, të kundër, simptomat të kundër të atë kësaj po, që dhe kjo tukundur. karakterizohet me këto ndryshime hormonale mm -hmm. të cilat nuk lejojnë. Ne, prandaj duhet bërë e examinimi dhe diagnostika e funksionit të tyrojde, sepse mm -hmm. ka një gjë speciale, shumë speciale, që s'duat të harojnë. Tyrojdja prodhon dy hormone, të tre dhe të, të katër. Këto hormone, tyrojna dhe ty triotiroxina, nuk janë as njëherë, as të ullëta, as të larta. Janë gjithë më në nërë, në fiziologi. Pra nëse këto luhaten, këto sjelin të gjitha në dhe sidomos rritja e lëhës. Kur rritja e hormonit lutenizimit është me lartë se fësë hëja, ka ovar polikistik dhe duhet parë me shumë kujdes. Doktor, si trajtohen këto ovar polikistika? E, e para është kjo, Trajtimi filestar që ka në vërre që bëhet nga shumë mjek, është trajtimi me kontraceptiv. Mm -hmm. Me kontraceptiv. Por, ka një të metë. Sepse kontracepcioni, jo vetëm që ka shumë fenomene ansore, por, nuk e shërëndot. Në basë ndërpre, në dërpërës me fillon prap. E një të situatë. Fillon prap mm -hmm. amenorea dhe qëgulli viziklin. Ajo që ka rëndësi është progesteroni. është dhe një preparat tjetër që që dikirogen, që është jo hormonal, dhe që ka inositol dhe që regulon shumë mirë një gjëndje, por gjithpon, kur kemi të normale. Mm -hmm. Sepse kemi dhe... Pra, duhet të kuptojmë që zanafilën kërësore ka të rëjdi, a? Po, që e para gjështë kontroloj pa, të, të rëjdi. Dhe, mund të përë, progesteroni është preparat shumë i mirë, është shumë i letë, jepet për 2-3 muaj dhe qëtëson me njëherë ardhjene ciklit dhe pastaj për ta arritur atë që gjuam ne ovulacionin, duhet të japim një preparat diabetik që qëhet që metformina ose glukofashi. Mm -hmm. Në atër tjerë, disa këmë në tonë që kjo është ila që diabetit. Faktikisht, kjo ka një përdorim shumë të mirë këtu, sepse kjo ullë peshen, ullë oreksin, Uhum. dhe ull normalizon qërgullimet e glukoregulacionit të glukozës në gjak. Dhe, ajo që ka shumë në të si, ull Regullon gjendjen, ull estradiolin dhe mund të arjet dhe gjitha grad duhet parë në të formin për të arritur ovulacion. Cilat e në komplikacionet që jep një sindrom me ovarët të sikë të parë në i parë, kërësor i parë që duhet është të aparatit kardiovaskular. Hipertensioni, obeziteti, mm -hmm. lipidemia, edhe të tjera të të zemrës, hipotiroidizmi, si japin dëmtime deri atak kardiak. Mm -hmm. Dhe së dyti, është kanceri endometrit të të rusit. Mm -hmm. Pra për këtë dhe unë këm gula shumë për të trajtuar të temë, për të ablerësuar gjithë të lëshikuesit që për e ndjekin. Disa këshilla që do të jep në këtë. Atëre, një vajzë re ose një grua e re e cila është në periudhën aktive seksuale dhe një ka një çrregullim cikli, më njëherë duhet të shkojë te doktori ginekolog për tu për të konsultuar. Aq më tepër te gra të të cilat çfaqet amenorea ose mungesa e ciklit. Të gjitha vajzat e reja në adoleshencë që kanë një një menarkë të vonëshëm, që kanë cikl menstrual të dhimëshëm, që kanë cikl menstrual që si leon të vejnë shkollë, që kanë cikl menstrual që janë keqë, kur kanë provime, që kanë një irritabilitet nervor, që kanë një pagjumësi, që kanë një dhimë e barku, në fundë barku, që kanë një njës një distendim të gjokësi që nuk e prekin dot, që nuk nuk vishen dot, në shu, të gjitha këto duhet paracitën pa tjetër për një konsult. Dhe kjo është e domozdoshme për ta, që ajo të gëzoj jetën që ja ka dhënë Zoti që të bëhet nënë. Në Doktor Shkërqimi, të falenderoj shumë që jeni gatshëm dhe vini gjithmonë në studion të për të informuar të në tanë. Shumë falemderit. Shumë falemderit. të programin doktorin e familje, bashkë do të gjohemi sërish erën e arshme. Miru të gjofshim.